Mos çaj, po ti jep kiksë ta qiva modën, di nga live dhe qiva raptere. Dire o kar, i kanë vish bluzë se na çelpe me erën djers. Po me pa. A be herë pidh rops. Ikse Po të shi, po mos e shaj tash je burr lesh dhe i menoj që çave të tjerë. Ta bresh ka to bozja. Po jo mos. O Florent, mos e shaj fare se o Florent, mos e shaj se menoj që e shave ti mos e ka të më shumë. O Jevko, Ta qi njerin e familjes, si bëhet me ta qi motrën, a kupton, ma kishe dhënë një klysh? Hajde më dil. Me ta, për kokë familjes, pyti kush u në kot ça menimi ka për fajin, ka do thojnë, a kupton, përqesa bardhosh jam herë në gojë. Me këtë ftyrë si ke di si koka. Hape gojën, e. Hape gojën. Hape gojën, e, gjithë. Hape, hape gojën si fsha motrën. O Florent, hiqe pjatën aty të ka vllamër, po hiqe pjatën me anën. Apo se ta rraf familjen kar qi rob do kar. O motrë qi. E kam kokën e kar dy kokë o rob qi. Qifsha motrën, ja fut motrës tate karin, edhe pse ka pillin kaj si shpella riu, i dalin sytë veni. Ose ja vus në blus, o Xheton, mos ke piti e vllai? Hajde ballë për ballë, po s'ta shiva fisin. O Florent, me rob me rob shtëpi për kokë familjes, për kokë familjes ngeli atri që e shave fari, vdek okay, familje, okay. për kokë trobe. Okej, okay, o Chris, okej. A di pse kam Pa di më burrë. Jo, jo, vdek familja për kokë Mirë, e. ngeli atri Po me të kap në një ty, me të kap në një, e me dal si pidh ropsh me kërku falje. Me dal si pidh ropsh me kërku falje ti. Mu? Mu? Kërkon falje Florenti, jo, kur pse të kërkoj falje? Jo ty, jo, se kam me këtë sipër. Po ty kush futi e ti mu mu mu, ça po na boti mu mu mu. Futi sikur jeni gjithë shumë kallashti. Por jam futur. Po se ka bel Elbasan. Ça dhure? Po i them gref, dhe shka punë ty në karë, qa do O plak, unë them mos e shaj fari, pse e shave, se i menoj që e shave ti. Ty të, të më shave, ty të shave, në nësë si po duash, o Po ai nuk shau, i ti pse i thu pidh motre kur ai nuk shau. Ai mirë, mirë, mirë. Alicia është puna. Djali sekondë. Alicia puna, ti gjesa, ty ta qi motrën, ta qi jefken, ti le gjithë shtatzon, ta shkërdhej çka ke për zemër. Ta qi motrën bir pidhit, ty Florent ti shkërdhej rob midis fijet ku të që t'jesh, edhe ty Gres ta shkërdhej motrën bir pidhit. Ja u qi edhe motrën bir pidhit të tra, u qi motrën. Ik kjo motrë. Ik. Ik qi. Ore. Si do të burë producentin, nga më kushe. O Greca. Rima, Çik prit. la e qirë. Qa karje, e di që s'ka motër, unë do ta qi motrën. Do hanër. Kjo ishte memja fundit 2026-ës. Po mu si pshana motrën që s'ta qi vllai në gojën e bashkërisë. Ti këtë ta këta. Ta qi vllai në gojën orë bëllqir. Dek Po na rrushkaj, vllai. E dia që do më bëjë. Po e dia që s'ka motrën, prandaj thotë qifsha motrën. Ku ma gjeta ti e? Ku ma Vari gjeta? kashtë. Po isha të bëmë më ti, po pritë fund. O kar, o fire. O Greca, ma me në Greca pa bru o Greca, reklame. Te pishina. A të kujtohet Sa, reklame sa të kërkoj ora ka boki ku ma men. Jo se e kam lënë unë ata, arabia. A ma me në babru, a ke qenë e në babru në kohë të poshtë? Ti si vetë Jo. në gash, Ha? e më bru. Jo. Dy jo ma, të një ikon, një ikon, aty të rruga të vish Luzha. Te Blero, Jo, vllai. Jo. ti me Deluxin, si jo ma, jo thë. Unë po dimi u thonë Jo, çfarë ka më me deluxin e burr. Ore, a e more vesh që vari karisht isha. Unë po dimi u thonë një gjë, me rëp shtëpie, unë më keni pa Isha besoj, burr dje, unë nga ka. këto çunat e din shumë mirë, kam 20 ditë në Barcelonë, se dal për ditë vetëm, as ma kaj për një. Po erdhi na njoni, me mbone i gjo, dija një gjo se kam për t'i qirë të bëm kamikaz. Kam për t'ia qi nerin e familjes, kush do që të nen vlerësoj, mu thoj ky është vetëm. Unë se rri vetëm, i kam bë gjithë llojet. Po e di edhe këtë që kam i thonë burgut hapët qifsha motën se erdha. A dini kjo gjë se s'jam rrot kajën që rri vetëm. Me goj, me goj po, ke 5 muaj ti po. Po ma çon, po ma çon ku xhefën me Po e Flauren. lena atë se pjau qira po dyve. Lena marr burvari Ku kaq. tha jo? Po qi dara se të mu shajt. Po i çove audiencë 4000, futi edhe i çame çoi 6, i qive rob. Po e ke rrot kaj, po ti do me këtë audiencën tate kar. Shaj këtë pjellë rrot, shaj çikët. Ja, jo, jo, po lëre ta uroj për vitrit, ta uroj. Ku je qifsha rob, do rob qimi vogël. Shia nisën E, o ta qifsha mund, pse se nxjerr fytyrën? Se nuk e nxjerr fytyrën, ta qifsha në besë. Hape gojën. Hape gojën qifsha. Ta shi Hape rrasën gojën. pjellë. Hape Po gojën gjo qifsha. ku e të shifsha familjen pjellë. Qifsha motra. O Grece, qa na, qa na fut me këtë Ta pjellë shi rrosë, besën, Grece? ta shi edhe nipin. Ti shi ta në rëpte motrat. Ju shifsha e pjellë. Shaj, mo shaj. Po ta bëj O vllai, po ta bëj follow se jam me adresë të re, o Guç, po ta bëj follow se jam me adresë të re. Oke, zemra ime, oke, se më na fut më me atë pjellë rrofshë, se ajo është motrëshirë. O kar, pa ja çove vet live-in e rrot kari. Se mu mbyll E adresa kishin më. rob të orë, se po që flasim për atë më bro. Respekt, nuk shaj mo vllai. Ja. Respekt edhe për Motrë Gucin, shirë, respekt edhe edhe për pjellë rob Grecën. s'ta Nuk shirë shifsha motrat O, e treve, o, ju o, shi Grece, motrat. thy pak Ju të pushoj shkëllej Grece motrat ti e dal me treve. fytyrë. Po rëp Thy pak shipa, të ju pushoj shi o motrat Grece. e treve. Thy pak motrë Po shirë ti rob dal me të fytyrë. pill motra, o varikari thot shifsha rob. Ku ti thot shifsha rob ky kari? Y, si çaj ti e kar. Y, y. Ku ti thot ky kari? Tjere, barikaris, mos më bësi pill rob, shumë më them u të shifsha rob të kar. Ore pill motër që të thonë, rëp qirë. Pederas, mos bëj më të shifsha rob tjere, kokë pjesët, ka Kush tha blenë qifsha rob, të qifsha rracë, Ti se there, ka motra. shirë. Rracë më na çaj kari, Ne ka pederas. shijat e rracën o Gres, ti shita në rëp të shtëpisë, po rri mirë. Rri mirë se ke me dalë në Europë, do të shi Europë, do të vi kudo që t'jesh. Përveç Greqisë. Ta kari në orë Përveç pill motra, më Greqisë. çaj kari, ta Marrë shirë me, Po dole në Europë, përveç barikaris. Greqisë, po nuk të kam ardhur, unë qofsha djalë i Kar, pakur. kokë Po pill. dole në Kesh Europë, vetë maj shokti, po sa kam shkërdhy rracën pill, maj men. Maj men Ti ta kari në Po dole në Europë, pill përveç motre. Greqisë, maj Diga, men. Po diga s'kam atë marrë. qiba, Po si kam diga qita atë. në Europë të shtëpisë. Po s'kam Diga marrë, nga ka do live, që t'jesh do të shi motrën. Një nga live Shi tjetër do dalë një Ti ta kari. Po si kam qita në Europë të shtëpisë, si po s'ta kam shkërdhy. Hajde të shifsha motrën pill. Ti e pill Europë, Hajde të shifsha motrën. Me gojë Ti e tani Europë kari, qi. ti ta qi Po motrën. dil më Ti qifsha ta Europë në qi Europë, motrën. hajde ti në Europë. Hajde po s'ta kam qi familje, dil në Europë. Atëherë më kur ishe duar pill Hajde motrën më qifsha Europë, dil në Europë, po qifsha rrasë ti në Shqipëri, nuk me lajsh myll. Po dil në Europë, je Shqipëri, po Shqipëri ta Ti fus një kari herë o gojën e qifsha ditit. mos, ty të marrin për zar. Shqipëri ta fus kari gojën e ditit. Ty të kalon nusja Europë. Kesh me të bajt shok, Qeni zoti me mbajt nusja. Pill rob, kesh me të bajt shok, ty kesh me Po qifsha kesh me të bajt rrasë, shok, kesh me të bajt yor byll shiro çun kurr. Na thirr te kari. Qifsha Ta ka shet motrën, bythën qifsha burger motrën, barikarit. Qifsha Kar, byll shir, çun pill motre. Barikarit. Qifsha rob, se na çave kari, pederast. Keq me të majtë shok, ti byll shir, keq. Si e s'mshau se tha në fund ju qifsha rob, më na çani kari. Ju qifsha motra, tha ju qifsha rob të treve, po ik më na, më na çani kari. Vari karista. Na kanë qa kari. Po kote keq të e majtë shok. Ore se e ka marrë dhe privat byll shirin e re me kozakun, jo më fal, jo karin pill. Tash i mbësi pill motri, herë me shaka, herë pa shaka. O kar, di dhe unë me të shirë rob, me të qa me rob, po më na çaj kari. Se me gojë e di unë që ta hani karin gjithë, po rri mirë tash i byll shirë. Po gabimisht edhe unë gabimisht ta qi motrën pill, gabimisht edhe pa gabimisht. Na keni qa karin, tu na marr qi e rob se bëni si pill motra të gjithë. Shko te Gucci të fut në burg. A do marrë në Europë? A do marrë në Europë? O i pa bes, o varikarisht. A do me dalë, a do me dalë në Europë? A do me dalë në Europë? A do me dalë në Europë? A do ta pres biletën në vdek familja të presun në Barcelonë? Po hajde ti ta fus karin gojën. Për kokë, për kokë familjes, në vdek të familja, prej biletën, ta presun sonde në online, po që e burr, marrë në Barcelonë, vdek të familja, po nuk dole unë ty, me të bo aty Me me u ndeshë me ty tek e tek. Ha? Me u ndesh, me u ndeshë me ty tek e tek. Ora, ti, ti merr ushtri, e unë kam për dak tek punë vdek Tek e familja. tek trefti, po këtu ta fus karin gojën ty në Shqipëri. Tek familja, po nuk ikën kam aty dal kari. tek punë, Mirë, o ikën. zotim qofë në burg, mos e gjesha familjen gjatë. Ikare best friend byll shir, varikars. Çun kurv. Ikare Ikare best friend varikaris, çun kurv. Qia rob. Qia dhe rob të tuj për audiencë, varikars. Po them pjellë rob, shna shave karin. Unë do të maj të afër, do të maj të afër, do të fol byll shir, do na marr për ditë telefon, do të hap telefonin më shumë ty se të dashnorës time na çave karin. Si varikars, byll shir çun kurv. Se bëni si pjellë ropsha ju, bën si edhe ky Klevisi, a dini ju që isha në burg dje unë apo varikari? A dini që isha në burg dje, në burg. Më arrestoi policia në Elbasan, isha me njerëz në makinë, me dy goca më arrestoi në Elbasan, më hajtën 6 orë në Elbasan, erdhi policia Korçës, morin Korçë, më çojnë Korçë. O vllai, i ka shpëtu goja, si ka shpëtu goja, po e tha dhe herën e parë, thash hajde se e dëgjova, e tha dhe herën e dytë prapë, mos ja shi motrën, shpëtoi goja, më shpëtoi dhe mu goja në herë. Di dhe mu të shpëtoi goja, të shi motrën dhe unë e herë. Me, me që ka shpëtu goja, hajde thuj fal, jo me më thënë mu pjellë ropsh. Hajde më thuj fal dhe maron filmi. Na ke qa karin, dim dhe ne të shajme i shifsha rob, të shajme nga telefoni, të shi motrën në 24 orë, pa pushim. Nga telefoni, ta shi motrën e di unë edhe ti ta shi. Respekte nga telefoni. E ishe në Shqipëri, kaq është muhabeti, ishe në Shqipëri, të erdha ty, të mora në telefon, s'dole, të lumt kari, hajde në Europë, teke teke, teke tek të ti, teke teke, di unë që të shini rob ty, të trefë teke tek, se unë s'jam, o vlla, unë s'jam për teke tek, o kar, nuk shikon ti si jam, unë s'jam për teke tek. Teke tek të shini rob ty me 30.000 lekë mujt rrifni, shkoni palestër 30.000 lekë mujt fusin dajak, mos ketë pjell motre dali para, për teke tek. Me 30.000 lekë mujt shini rob. Unë s'jam në ato 30.000 lekë, unë s'shkoj as palestër, as kari pjell as gjë. Të rrefti, dakord jam unë. Po këtu në Shqipëri ta shi motrën ty, e kush të ka bërë ty, edhe kush të vjen prapa ty, edhe këtë do shë ti, me dash me u bë kështu puna. Pse u preva, u preva se të shi motrën tate në gojë, pjell motrën. Për këtë u preva. Arë, ja qifsha motrën Rencit, nëse nuk ka sha. Ja qifsha familjen Rencit, nëse më ka sha, ja qifsha motrën drejt për drejt. Po ik më na çani kari. Nuk sha, o thoni u pjell ropsha. Si e sha best friend. Thuaj majtu i fol për disi shok, varikarista. Nuk sha, qa nuk sha mër kara? Nuk sha. Bythqira, kurva, nuk shau. Si herë nuk shau, kar, nuk isha këtu. Nuk shau. Ju shi motrat e lash, se e di që më thot për shaka, se e di që s'ka motër. Ju shifsha motrat të treve, ik se ju shiva robt. Ik se ju shiva robt, qa, kujt ja shi robt? Kush tre janë aty? Unë, Gucci dhe o vllai, kush tre janë? Po e di që më ka sha o vlla, po këto janë ato best premliqet që them unë.